Tani e ka bërë presidenti Thaçi, e ka bërë në mënyrë shumë bukur, do që unë konë vetë vendosi, nuk ja kanë besuar, e ka thonë e ka vishë për vota. A s'ka pas nevoj për vota? Për qëfar për vota? A s'ka dalë më në zgjedi? A ka qenë president? A nuk e ka bërë për interes personalet të? Aja ka bërë për arsye se ju kanë dhimbtën shqiptarët në luginë e vëzhgjedhjeve metë në Serbi. Edhe e ka pa si një mundësi me Serbinë me u marrë vesh përfundimisht. Për marrë luginën, ti ja gjenerat, ki kompetenca është pjesë e jonë hala, kini drejta ma shumë, dhe hajte pranojnë neve ndërkombëtarisht. That's it. Edhe kjo ka qenë legjitime. Dhe shau është ma e keqe. Serbia e ka pas një vesh të hapur për këtë temë. A kësh pranua, ka gajtë përsa? Ka pasë një vesh të hapër, s'me dija ka pranua, në s'me në folë në mëntat tënve. Por e ka pasë një vesh të hapër në këtë teme, ka lejua më zhvillu këtë diskurs, e ka lejua më diskutua dhe në Berlin këtë qështje. Pra nuk o konë që o konë bashkë kondër. Ja? E që është më që, do më dhe në Serbia më konë në okej, okay, dë shqiptarë këtu që kanë partia, janë kryetarë partia, si vetë vendosis kurti që është, me që me demonstru kondër kësaj, unë e thashe edhe njëherë, për mua është vetëm tratar, qëtër kur gjojshë. Akuzaron, po me gjithat njëherë që nuk... Po që bëjë gajnë, se aji ka thonë 100, që bëjë gajnë aji, aji ka thonë shumë njerëz të tratar. Aji ka thonë edhe ashtë imtha që tratar, asë i ka thonë, i ka thonë. Shqiprim, kemi më këthuj prapë të Albin Kurti të qeverisja... Musik, musik, Albin, jo, si, iki, po, po,